Nga nesër vjen kthesa e motit, rreshe shiu dhe rebeshe, ja si pritet të jetë moti këtë javë. Dita e sotme ka nisur e kthjellët, por nga nesër do të kthehen rebeshe dhe moti i paqëndrueshëm në të gjithë territorin. Këtë paralajmëroi meteorologja Tanja Porja, sipas së cilës temperaturat do të jenë shumë të larta deri në 24 gradë. Thjellime dhe vranësira, por nga nesër moti i paqëndrueshëm në të gjithë territorin. Do të ketë rreshje shiu, kryesisht në veri perëndim. Nga nesër dhe në vijim, moti i paqëndrueshëm, rebeshe afat-shkurtra të martën, kryesisht në veri dhe në qendër. Termometri do të shënojë 24 gradë, temperatura shumë të larta, deklaroi Porja. E njëjta tablo sinoptike, sipas meteorologës, është edhe në rajon, ku nga nesër do të nisin rreshtet e shiut dhe rebeshet.